Rikthehemi edhe një në studio të ndëruar shikues, do të flasim me vazhdim për seancën e përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, një seancë po pritet me shumë kurreshti, me shumë interesim për disa arsye, për faktin se aty mbledhen liderët botror dhe do të diskutojmë për disa prej temave që janë aktualisht më të nxehta në nivel global, sigurisht duke nisur që nga aktiviteti i shtuar për thamor dhe raketave të Koreas së Veriut, mandej disa luftra që janë të hapura tashmë në glob, por edhe për një arsye tjetër pritet me kurreshti ky takim për faktin se presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump për herë të parë do t'i drejtohet asamblesë dhe do të mbajë një fjalim dhe pritet me interesim për të parë se çfarë do të thotë ai, duke pas parasysh edhe të kaluarën edhe fushatën edhe presidencën Trump. Jam këtu me profesorin e së drejtës ndërkombëtare, zotin Afrim Hoti. Mëngjesit, mirësevë profesor. Mirëmëngjes, faleminderit. Po e them në Universitetin e Prishtinës se për faktin që tashmë jeni i angazhuar edhe në një universitet tjetër apo jo? Në Bolognë, kështu që po ja urojmë edhe për këtë të arritur bëhetën personale, po jo vetëm. Faleminderit shumë, e vërtet. Sa po na e konfirmuat edhe keni marrë dhe ju vonë këtë lajm apo jo? E vërtet, faleminderit shumë në radhë të parë. Më lejoni edhe mua me që është sot ditë e shënuar për të kënduroj 18 vjetorin e punës, juve të gjithë gazetarëve, po gjithë stafit realizues të Radio Televizionit Kosovo, se për mua, për mendimin tim, po besoj që është pikpamje përgjithshme, është drejtarja më shikuar dhe më vërtet e admirueshme në Kosovë, prandaj ju urojmë punë të mbarë suksese edhe këtu të dje. Shumë faleminderit që kemi pasur nga bashkëpunëtorët besnik për këtë periudhë, për këtë rrugtim që kemi pasur. Unë ndihem sikur shtëpinë time dhe normalisht do të vazhdojmë edhe në të ardhmen. Faleminderit shumë profesor. Atë flasim për këtë takim, po e them që pritet, e thash edhe në hyrje të prezantimit, që pritet me shumë kurreshti, me shumë interesim për shkak të këtyre temave, apo jo që janë të hapura dhe normalisht do të ketë edhe zhvillime dhe debate shumë çka tjetër. Cilat mendoni që do të jenë faktikisht temat më interesante dhe që do të nxisin edhe debate dhe eventualisht po e them konflikt mes liderëve? Ju keni të drejtë për faktin që do diskutohen tema të ndjeshme, po edhe për te çështjes së temave ose përmbajtjes së temave të cilat diskutohen, seanca asamblesë së përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, duke marrë parasysh që mbahet vetëm një herë në vit, domethënë që i bie diku në javën e tretë të muajit shtator, të kësaj organizate globale me karakter universal normalisht bart me vete gjithmonë peshën edhe rëndësinë që çfarë do diskutohet në këtë forum, në të cilin marrin pjesë fuqitë më të mëdha të botës, por njëkohësisht edhe vende të tjera, të cilat nuk kanë kapacitetin ndoshta të përafërta si janë me Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimin ose Rusinë e tashme, Kinën e tjera. Megjithatë, duke marrur parasysh formatin e këtij takimi, është krejtësisht e pritshme që aty do të diskutohen temat më të ndjeshme që implikojnë në mënyrë direkte ose indirekte globin. Ky është një takim jashtëzakonisht i rëndësishëm për faktin që fillon thash në javën e tretë të muajit shtator dhe zat me javë të tëra, duke u ndarë pastaj në komitete të ndryshme të cilat trajtojnë tematika ose çështje të ndryshme. Pjesa kryesore e seancës është asambleja ose fjalimet e burgshtetasve kryesor dhe rëndësia e kësaj ngjarjeje shtohet me faktin që për herë të parë presidenti amerikan do të i adresohet asamblesë së përgjithshme dhe në këtë adresim normalisht priten të trasohen parimet e përgjithshme se çfarë do të jetë pozicioni ose çfarë do të jetë politika amerikane në të ardhmen drejt botës. Nisur nga fakti i deritashëm që Amerikanët kanë ose të paktën leadershipi politik aktual amerikan, kanë nxjerrë disa pozicione, nëse mund ta them të reja, karshi NATO-s, çështjes zgjerimit të NATO-s, pastaj raportet e amerikanëve me Korenë Veriore, pastaj çështja e ngrohjes respektivisht e paralajmërimit të presidentit Trump, madje edhe tërheqjes nga marrëveshja e Parisit, një marrëveshje e cila ishte miratuar dhe kishte bërë Shtetet Bashkuara të Amerikës si pjesë nga administrata Obama, dhe nisën çështje të tjera që janë lufta kundër varfërisë, lufta për të siguruar të drejtat e njerëzit dhe demokracinë, botë tjera, mendoj se do të jenë tema jashtëzakonisht të nxehta, në radhë të parë kur kemi shumë pozicione pro et kontra, ose kemi edhe anën tjetër këgja të rrezikshme, në kuptimin e mbajtjes së pozicionit shumë rigid, nëse flasim për pozicionin e Koreas Veriore të ngjashme. Mendoj se do të jenë ngjarje interesante, ti shohim se çfarë do të jenë rrjedhat në vijim.
Në anën tjetër kemi edhe, si më thonë, udhëheqës të ri shtetëror që gjithashtu janë për herë të parë, edhe presidenti francez për shembull, Macron që do të jetë për herë të parë aty, edhe a mund të ketë një qasje tjetër, po them karshi këtyre zhvillimeve globale, nëse kemi parasysh edhe këto ardhje të reja të shteteve të fuqishme, por edhe gjitha zhvillimet të tjera. Unë mendoj që janë të pritshme, por në radhë të parë nga ato shtete të cilat konsiderohen që janë bartuse të ekonomisë, madje të proceseve politike, po edhe të proceseve ushtarake. Unë po them edhe një herë që ndryshimi kryesor mund të lidhet ose artikulohet përmes pozicionit të presidentit Trump, sepse fundja fundit Shtetet e Bashkuara, respektivisht forca Shtetet e Bashkuara është e pakrahasueshme me vende të tjera. Edhe presidenti Macron, me gjithë faktin që tashmë në deklarimet e veta ka mbajtur një pozicion kogja neutral, ose të paktën është deklaruar që Franca do të ndjek pak a shumë vazhdimsinë e politikës së vetë deri tashme, mendoj që nuk paraqesin problematika ose eventualisht nuk thirrin për ndryshime rrënjësore në politikat aktuale. Çështja e pozitës amerikane, respektivisht, ose çka shihet sot nga gjithë bota, me një sy kogja kurioz, është ajo se çfarë do të thotë presidenti Trump, çfarë do të jetë politika e tij kundrejt Koreas Veriore, që tashmë ka mbri pothuajse majat e tensionimit mes këtyre dy shteteve, të cilat në mënyrë të pashmangshme involvojnë edhe aktorë të tjerë. Pra nuk kemi të bëjmë me raporte vetëm bilaterale amerikano-koreane, por në këtë konstelacion lidhen edhe interesat të tjera, si të rusëve, të kinezëve, të japonezëve të tjerë që do të ishin bartës kryesor të konsekuencave nëse eventualisht do të kishim një sjellje jo konstruktive ose çfarë do të bënë. Po nëse kemi parasysh të takim, a prisni që ta zëm presidenti Trump të merr përkraje nga shtetet tjera të fuqishme karshi një çortimi, po them, të Koreas së Veriut? Nuk mendoj që do të kemi ndoshta përkrahje unilaterale ose të pashmangshme në atë kuptimin të pakushtëzuar, sepse lider kryesor të botës, në çfarë kemi pas deklarimin e kancelarës gjermane, kanë bërë thirrje në mënyrë të vazhdueshme edhe në raste të tjera kur pozicioni ka qenë paksa më i butë, për shembull intervenimin në Irak ose në Afganistan ose në vende të tjera, shtetet fuqishme të paktën kanë treguar rezerva dhe rezervat tashmë janë rrit shumë me rastin e ardhjes së presidentit Trump, në radhë të parë për faktin që politikat amerikane duhet të jenë jashtëzakonisht të pjekura, sepse nga ato veprime varet ardhmja e globit, në radhë të parë. E dyta, janë paralajmërimet të presidentit Trump, po zëm në rastin e zërimit të NATO-s, që në ardhin e vetë në krye të Shtetet Bashkuara të Amerikës ka bërë thirrje që edhe shtetet tjera duhet të jenë bartëse të shpenzimeve dhe të kostos shumë të lartë që ka NATO-ja në mënyrë proporcionale, gjë që deri më tani nuk ka qenë rasti, për faktin që një SBA është pakrahasimisht më e madhe po zëm se sa Estonia ose Shqipëria, Mali Zi, tjera. Të gjitha këto mendoj që do të jenë argumente të cilat do t'i bojnë lider të tjerë, francezë, gjermanet, britanikët madje, të cilat po ashtu qëndrojnë shumë afër presidentit Trump, që të paktën të kenë pozicion të rezervuar, dhe kjo rezervë jo t'i lënë në pozicion pasiv, por t'i lënë në pozicion aktiv në kuptimin e bamjes presion në Moskë ose në Pekin, eventualisht në Pyongyang për të zbut politikat koreane. Po, që ndodhë zakonisht në për këto takime? E thatë që është një takim që bëhat një në vetë, ku vinë udhëheqësit e shteteve të fuqishme të botës, deklarohen edhe mbajnë fjalimet të tjera. Po, a ka një agjente paracaktuar, apo paka shumë i lijet edhe ta zëmë? Nëse presidenti Trump thot diçka atje, do të diskutohen bëj atë që thot presidenti Trump, dhe e gjitha agenda do të shkojnë andej. Jo, agenda, do të thënë, takimet e sesionit vjeshtor, ose sesionit të asambles parlamentare caktohen paraprakisht, dhe në kuadër të agjendës futën dy çështje. Çështja parë janë shqetësimet e deri tashme, ose për vitin që lam pas, nga viti i kaluar e këndej, do të thënë çfarë ishin shqetësimet që preokupuan shtetet kryesore, dhe në të njëjtën kohë pjesë e agjendës pastaj do të jenë objektiva se çfarë duhet të ketë globi parasysh në kohën ka po shkojmë. Po zon ballafaqimi me kriza, ballafaqimi me luftra, çështja e ndaljes së gjenocidit në Myanmar, çështja e luftimit të varfërisë që ka pllakosë, ka plandos shtete kombe të tëra në Afrikë, tjera. Të gjitha këto pra caktohen paraprakisht para seancës, dhe në kuadër të këtyre objektivave çfarë do të jenë matutje, prandaj kihen shumë parasysh
dhe merren shumë seriozisht në konsiderat deklaratat e liderëve të mëdhenj që bartin mbi supet e veta barë. Po zonë nëse themi që ne duhet të jemi garant të paqes dhe të sigurisë në botë për të ruajtur kombet nga çfarë do kërcënimi, nëse do të thoshte presidenti Trump, atëherë kjo nuk kuptonte që vendet të tjera ose lider jo konstruktiv siç është lideri korean do duhet të mbashin shumë të kufizuar dhe nën kontroll sepse ata paraqesin rrezik për njerëzimin. Shihni sot po zonë qytetarët, madje edhe qeveria japoneze ka filluar me të madhe që të blejë strehimore për të mbrojtur qytetarët e vet në rast të një sulmi eventual bërthamor nga Korea Veriore. Prandaj këto çështje janë shumë të rëndësishme dhe varësisht nga pozicioni i amerikanëve pastaj do të besoj që do të kemi edhe zhvillimin e ngjarjeve në. Po është vendi ku përtej takimit formal mirën edhe vendimet azëm thuhet që ky do të jetë vendimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, do të përkrohet ai vendim mandej edhe nga aleatët apo thjesht diskutohet dhe mandej vendimet lihen për një takim tjetër. Jo, nuk është. Kjo është çështje e diskutimeve, sepse Asambleja e Përgjithshme diskuton çështjen e kohën përpara, respektivisht objektiva që do të ndjek Organizata e Kombeve të Bashkuara në vijim. Organ ekzekutiv, madje i marrës vendimeve është Këshilli i Sigurimit i Organizatës së Kombeve të Bashkuara, është një organ tjetër në kuadër të OKB-s, por megjithatë aty trasohen objektivat në vija të trasha, në vija të përgjithshme se ka duhet të ecën OKB-ja në vijim. Po them edhe një herë, edhe për shkak të formatit, po edhe për shkak të shpeshtësisë së organizimit ose mbajtjes së këtij takimi, është një ndër takimet më të rëndësishme që bota mban sot. Dhe kjo për te aspektit formal, ose për te aspektit protokolar, kur burgshtetas të ndryshëm i adresohen në radhë par audiencës, në radhë të dytë edhe gjithë qytetarëve të botës, është i rëndësishëm për faktin që në margjinat e seancës zhvillohen edhe takime të shumta qofshin ato bilaterale dhe multilaterale. Nëse të flasim për raporte bilaterale, mund të kemi në margjinat të seancës të kemi takime në mes të amerikanëve dhe koreanëve. Madje të kemi edhe takime multilaterale nga kinezët, rusët, amerikanët, koreanët, eventualisht francezët e tjerë. Pra, pjesa më e madhe e diplomacisë zhvillohet në korridoret ose në jashta ndërtesës ku mbahet seanca formale në takime sy me sy. Po realisht i bie që vëmendjen kryesore do ta merr situata sigurisht në Korenë e Veriut, ato luftat që përmendet të gjitha ato, po edhe presidenti Trump me qëndrimin e tij, apo jo për shumë çështje që janë të hapura në nivel global dhe jo pa arsye edhe për shkak të kaluar së presidentit Trump apo ndryshon edhe diçka profesor, apo ndryshon presidenti Trump qëndrime, veprime, vendime? Unë mendoj që po. Apo bëhet më pragmatik? Presidenti Trump ka paralajmëruar që në ditët e para të ardhes, madje edhe gjatë fushatës të që në rast të ardhes së tij në pushtet do të ndryshonte disa politika të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilat janë lidhur kryesisht me aspektin ekonomik, me aspektin e brendshëm dhe me aspektin e sigurisë, respektivisht punëve të jashtme. Janë këto tri komponente që mendoj që janë më të rëndësishme, jo vetëm për SBA-n, por për secilin shtet veçeves. Në këtë drejtim mendoj që presidenti Trump tashmë ka filluar ndryshimet e veta, nuk është vetëm kjo çështje. Shihni për shembull vendimet e tij një pas njëshme për të ndaluar qytetarë e njerëz të caktuar që të hyjnë popujt të caktuar që të nënshtrohen regjimit të vizave ose eventualisht mos lejohen fare të hyjnë në Shtetet Bashkuara. Këto janë disa nga ndryshimet. Shihni blokadën ose eventualisht paralajmërimin të presidentit Trump që eventualisht të kemi rezerva ndaj shteteve të vogla për shkak të asaj klauzole, se kemi një klauzol për antarësimin për mbrojtjen e përbashkët në kuadër të NATO-s. Shtetet pavarësisht madhësisë së tyre, është SBA-ja, është Mali i Zi, e kanë klauzol nëse një farparimi i cili siguron që shteti antar duhet të jetë i paprekshëm dhe nëse eventualisht do të sulmohet e pozon Polonia, në kupton që është sulmuar edhe Washingtoni. Kundrejt kësaj klauzole, presidenti Trump pati fillimisht disa rezerva dhe boni paralajmërime që ne duhet jemi të kujdesshëm të paktën në zërimin e matutjeshëm të NATO, sepse nëse sulmohet pozon Gjeorgjia ose Ukraina, nëse ato nuk janë sot në NATO, por nëse eventualisht do të antarësohej, atëherë do të kuptonte që e gjithë NATO-ja do duhet futesh në luftë. Edhe SBA-ja është në luftë. Edhe SBA-ja në luftë. Pra, një sulm kundrejt Podgoricës, ose nëse sulmohet Kuksi, i bie që edhe Washingtoni është në luftë. Këto pra kanë qenë disa nga trumbetimet që presidenti Trump ka thënë që me ardhjen time në pushtet normalisht do të fillojmë ndryshim. E kisha në sensin tjetër, apo ndryshon nga ajo që e thoshte dikur sa nuk ishte në pushtet tash që është i veshur në pushtet, a është një Trump tjetër? Mendoj se kemi ndoshta pak zbutje, megjithëse në kuptimin deklarativ të gjitha politikat janë pothuajse të njëjtën linjë. Tazëm, te marrëveshja e Parisit për klimën, a do ta mbojë atë qendrim presidentin Trump,
apo do të ndryshoj? Se dim që ka një presion për ta ndryshuar presidenti Trump. Presion po them kuptimin që të thuhet që të qëndroj brenda marrëveshjet për shkak se është interes global apo jo? Është interes global në radhë të parë. Administrata e presidentit Obama ka udhëhequr me negociatat, madje edhe SBA ka qenë edhe përjatare udhëheqëse e kësaj marrëveshjeje. Normalisht në radhë të parë për siguru njerëzimin, shihni sa vërshimit e çfarë ndryshime klimatike sot kemi. Edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shembull, kishte shumë. Në veçantë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po edhe në vende të tjera, madje nuk ndodh më shumë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shkak të mallësisë së territorit, se fundja fundit çështja e vërshimit nuk lidhet me çështjet e kombeve ose në cilin vend ndodh më shumë, ajo çështje ngrohtësisë globale. Pra, ndryshimi ose tërheqja nga marrëveshja e Parisit nënkupton që presidenti Trump është interesuar në mënyrë të domosdoshme të shkurtojë shpenzimet e amerikanëve. Mos i lën tash tutje praktikën e deri tashme që amerikanët të jenë bartës kryesor të shpenzimeve në botë. Po nëse flasim për mbrojtjen nga ngrohtësia globale, që nënkuptonte që tymtar të ndryshëm, fabrika të ndryshme, madje gjigant të ndryshëm industrial, ose të ndërprenin punimet e tyre, ose eventualisht të vendosin filtra të cilat kanë kosto edhe për qeverit, po edhe për vetë kompanitë e caktuara. Amerikanët tanë që ne duhet të jemi të kujdesshëm këtë pikë, sepse ekonomia amerikane duhet të ecën më tutje, madje në vende të tjera le ta bëjnë këtë punë, bile për me u heq krejtësisht nga aspektet formale, thanë që ne do të tërhiqemi krejtësisht nga marrëveshja e Parisit, dhe kjo nuk besoj që mund të kaloj pa konsekwenca për botën. Nëse flasim profesor për disa prej problematikave kryesore me cilat sot përballet bota, është Korea e Veriut në top listë, me thënë? Si problemi kryesor, problemi më i madh, rreziku më i madh aktualisht? Dëgjoj tash se cili rrezik është rrezik dhe shkalla respektivisht për masat e tij ndryshojnë. Megjithatë, nëse nisemi nga ky kriter dhe nga rrethonat aktuale ku lufta konvencionale respektivisht bërthamore është bërë rrezik real, rrezik permanent për njerëzimin, mendoj që Korea Veriore paraset rrezikun potencial, rrezikun më të madh, për faktin që kemi të bëjmë me lider tërësisht të papërgjetshëm, që në duart të tyre kanë armatim nuklear të tillë që mund ta shkatrojnë. A vjen në diskutim kjo nëse kanë ose nuk kanë, apo është e sigurt që ka thjesht përvarret nga guximi i një lideri atje për të provokuar situatën? Unë mendoj që e diskutueshme është në mënyrë të vazhdueshme, për atë sa diskutohet sot në forumet të ndryshme, qofshin ato politike dhe akademike, është pothuajse e sigurt që lideri korean posedon armët e tija bërthamore, dhe kjo pastaj rrit shqetësimet në mënyrë të ndjeshme në veçanti tek ato shtete të cilat konsiderohen që janë kundërshtare të regjimit. Po Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe këto testet e vazhdueshme të raketave, siç e quajti presidenti Trump, liderin korean, presidentin raket, në kuptimin e provokimeve që ne po testojmë raketat të cilat kanë rrezë të gjata veprimi, do të thonë që në mënyrë indirekte ne kuptonte që ju amerikanët jeni të rrezikuar, janë japonezët të rrezikuar, janë koreano-veriorët, po dhe popujt të tjerë, madje edhe evropianët që kanë të rrezikuar nga këto raketa. Mendoj që duke pasur parasysh shkallën e lartë të rrezikshmërisë dhe të potencialit shkatrues që ka ky armatim, mendoj që çështja e Koresë është në maje të rrezikut dhe do të jetë maje të agjendës dhe të bisedimeve në New York. Po deri ku mund të lejohet, kur mund të lejohet ky provokim? A ka një kufi ku thotë mjaft kaq ishte edhe duhet të reagohet edhe reagimi mandeqan në kupton? Tash ne nuk kemi një linjë të qartë, një vijë krejtësisht të kuqe, themi ndonjë deri këtu keni vijën e kuqe, është çështje e liderëve të botës. Por nëse ju më pyesni se çfarë duhet bëhet me armatimin bërthamor, atëherë njerëzimi ka menduar për këtë çështje më herët dhe Kombet e Bashkuara kanë themeluar një agjencion për armatimin ose për energjinë atomike nukleare, që nënkupton që sjelljet respektivisht veprimet e shteteve në këtë drejtim duhet të jenë të koordinuara dhe duhet të jenë të konsoliduara e të kontrolluara në mënyrë strikte nga ky agjencion i Kombeve të Bashkuara, për të shmangë rrezikun ose eventualisht për të mbajtur çfarëdo rrezikun në kontroll. Edhe herë po them liderët e papërgjetshëm, siç është lideri korean, madje ka pasur dikur edhe shqetësime për shkak të ndryshimeve në lidershipin politik të Pakistanit. Kemi pas shqetësime edhe për ndryshimet e vitit të kaluar në Turqi etj. Gjithmonë jo fort, jo shumë për çështje të brendshme të shteteve, sepse fundja fundit mund të ketë razira, po e them kushtimisht, sepse nuk do të tingëllon të mirë, ndoshta sigurisht për publikun, do të kishim viktima brenda shteteve, por gjithmonë kërcënimi dhe gjithmonë rreziku e frika është që
Këto shkatrime, këto vrasje, këto shkatrime masive do të kalonin kufit e shteteve dhe atëherë bota do të ekspozohesht e para një rreziku vërtet të madh. Por nëse i referohemi të kaluarës historisë, ka pasur provokime, rreziqe të tilla në po e them viteve të fundit. Në mënyrë të vazhdueshme kemi luftën konvencionale mes tyre shteteve të mëdha. Po zëm nëse jo në mënyrë të hapur çfarë bën tash ky zotriu nga Pyongyangu, në kuluare të ndryshme diplomatike, madje edhe në kuadër të luftës së ftohtë, shtetet gjithmonë kanë pas rivalitete. Shini po zëm, nga 90-tat e këndeni kemi, madje edhe nga 45-ta, shkojmë edhe pak më tutje, rusët dhe amerikanët vazhdimisht kanë qenë në luftë. Jo në luftë të hapur krejtësisht, pa jo që kemi thënë luftë e ftohtë ka qenë çështje e garës së armatimit në mes të dy shteteve. Madje pse pozicioni i Izraelit është pak sa mas sfidues për gjithë lindjen e afërt të mesme, po edhe për gjithë botën, për shkakun e posedimit të armatimit nuklear. Pse Franca e të ngjashme, domethënë, gjithmonë kemi pasur aktual çështjen e armatimit nuklear, megjithatë jo në mënyrë kaq të hapur dhe jo në mënyrë kaq kërcënuese. Po që është guxim i madh apo jo, i lideri të atij vendi për të provokuar gjithë pjesën normale të botës apo jo? Është rrezik i vërtet, është bartje e një përgjegjësie të jashtëzakonshme mbi supët që do të merrte vetëm lider që nuk mendon për përmas, nuk mendon për shkatrime, se fundja fundit ne kemi të bëjmë një regjim që është jashta standardeve dhe jashta kriterëve logjike dhe normale, sepse fundja nëse shohim situatën në Korenë e Veriut, ne kemi situatë të jashtëzakonshme në kuptimin ekonomik. Domethënë lidershipi politik ka humbur orientimin, ka humbur tërësisht rrjedhën logjike të udhëheqjes me shtetin. Domethënë në objektiv i pari dhe i fundit janë vendet e perëndimit, të cilat sipas tyre janë normalisht të shpikura, po e kërcënua kanë Korenë Veriore dhe ne jemi aq fort sa do të imposhtim ata. A mund pritet profesor një aleancë e shteteve të fuqishme të botës karshi këtij provokimi, kuptimin e reagimit karshi këtij provokimi, pavarësisht të vështirësive ose problemeve të tjera që kanë shtetet superfuqit karshi njëra tjetrës? A mund t'i bëj bashkë ky provokim? Ky mendoj që është hapi i patekalueshëm, ky mendoj që do të jetë hapi i parë. Madje në mënyrë deklarative dhe verbale kemi pasur deri më tani lider të ndryshëm nga gjithë bota, të cilat në mënyrë deklarative kanë mbështetur Shtetet Bashkuara të Amerikës, sepse fundit amerikanët janë në boll të fortunës. Ta mund ta kemi një përkrahje të Putin për Trump karshi Koreas së Veriut. Mendoj që po. Tash aty dallojnë masat dhe mekanizmat që liderët të ndryshëm propozojnë të ndërmerren, megjithatë është e padiskutueshme çështja e krijimit të aleancës kundrejt liderit korean. Kur them kundrejt, tash aty amerikanët sigurisht do të jenë shumë më agresiv në kuptimin mbase të propozimit të ndërmarrjes së masave kundrejt regjimit. Kinezët dhe rusët do thonin dëgjoni ti ulim gjakra dhe të fillojmë bisedimet eventuale, sepse ka hapësirë për të negociuar me liderin e të ngjashme. Ajo që është evidente, mendoj që nuk ka dilemë që do të kemi mbështetje ose aleancë ose një krijim të një strukture anti-koreane. Putin e Merkel do të mungojnë apo jo në takim, sipas informacioneve? Sipas informacioneve thuhet që nuk marrin pjesë, megjithatë ky është forum që nuk i obligon. Nuk i obligon ose eventualisht lider të caktuar për shkak të agjendave të tyre të brendshme mund të delegojnë autoritetet të tjera. Shih, tash kemi president, kemi kryeminista, kemi ministra të jashtëm, kemi mbretër, do të thënë delegacione të ndryshme që vendosin, do të thënë është çështja e shtetit që të vendosë kur duhet marr pjesë në eveniment. Edhe diçka përfund profesor për një përgjigje jo shumë gjatë. Apo e mbulon ngjarja në kuptimin që ajo që po ndodh në Siri, që po zgjat, do të mbetet, si më thonë, në nivelin e dytë ose tretë në këtë takim që është shumë i rëndësishëm. Gjithmonë ka qenë, do të thënë nga kriza në krizë, respektivisht zinxhiri i krizave ka qenë i pandalshëm, jo edhe për të luftës dytë botërore, edhe nga Kombet e Bashkuara, po edhe më herët në histori. Megjithatë, unë po them që në kuadër të organizatës Kombet Bashkuara, respektivisht kësaj asambleje, diskutohen parimet e përgjithshme, vijat e trasha të përgjithshme se ka duhet të shkojë bota. Dhe në kuadër të këtyre vijave pastaj zihen ngoj luftrat, zihen ngoj krizat, zihen ngoj shkeljet të drejtave të njerëzit, gjenocidi, çfarë po ndodh tani në Myanmar etj. Megjithatë, është Këshilli i Sigurimit pastaj kujdestari dhe ai prosecutor ose ndjekësi i situatës në teren dhe varësisht nga rreziku i tyre të merr masa
për të realizu, për të vënë jetë ato për cilë nuk kriju në Kombet e Bashkuara, paqen, sigurin dhe rendin botë. Profesor, faleminderit shumë që ishit në studion e programit Mëngjesit. Kënaqësi si gjithmonë. Faleminderit shumë edhe juve. Të nderuar shikues, përmbyllim këtu me këtë pjesë, shkëputemi tani nga studio e programit të Mëngjesit, është koha për të lidhur me kanalin e tretë për ndjekur edicionin e tretë të lajmeve për sot.